Se ishin firmat ato që zgjodhën, është i padrejtë. Ishte vendimi i Edi Ramës për të mos respektuar asnjë princip, asnjë rregull për ta emëruar atë, sepse Enri Shabani është emëruar pa asnjë firmë nga asnjë deputet, përveç dy që janë të një partie tjetër, që mendoj që edhe ai i ka tërhequr, nuk kam parasysh. Pra, nuk ka pasur kurrë asnjë firmë nga Partia Demokratike në momentin që është votuar. Çdo koment tjetër është absolutisht pa asnjë bazë juridike dhe është thjesht një mbështetje e verbër për veprimin antiligjor, antikushtetues të Edi Ramës në parlament. Po marr këtu vetëm anën teknike, teknikalitetin. Kandidatura e Enri Shabanit është votuar pa asnjë propozim nga Partia Demokratike, mbasi çdo propozim i bërë me firmë është tërhequr po me firmë. Dhe vendimi nuk është propozimi, vendimi është votimi. Asnjë deputet i Partisë Demokratike nuk ka votuar për Enri Shabanin. Jo. Gjer në momentin e votimit. Propozimi mund të tërhiqet dhe ai ishte tërhequr ditë më parë. Kështu që askush s'mund të përligjë, të mashtrojë, të bëjë tellallin e Edi Ramës se e bëri meqenëse e kish firmosur opozita. Jo, opozita tërhoqi firmat. E bëri sepse donte ta merrte me çdo kusht institucionin. Kjo është. Por cili është tani konkluzioni ynë? Konkluzioni ynë është se çdo përpjekje për të dhënë qoftë kontributin minimal në funksionimin e këtyre institucioneve është i kotë, pa vlerë, qesharak. Dhe me këtë unë mendoj dhe insistoj, Partia Demokratike me këtë rast ndërpret çdo lloj negociate, çdo lloj diskutimi, debati për çdo lloj personi me palën dhunuese. Për fund. Nuk mundet kurrë më. Ai e faktoi, tërhoqi, sigurisht që u angazhuam në proces, sigurisht që kishim kandidaturat tona, dhe ata që thonë se nuk u fol për Adriana Kalan dhe Besim Ndregjonin, nuk kam fol kurrë për kandidat më shumë se për ata dy kandidatura. Kam fol edhe aty, edhe atë ditë në parlament, edhe shumë herë të tjera. Edhe shumë herë të tjera. Dhe ne nuk kishim vetëm këto dy kandidatura. Jo, kishim kandidatura tjera shumë të mira. Shumë të mira edhe këto, dhe kishim, po edhe tjera shumë të mira kishim. Kishim kandidatura të shkolluara në nivelet më të larta, që i morën i skontuan, jo kanë ardhur me vonesë, kanë ardhur etj. Nuk ka. Pra ne kishim, ne nuk shkuam o ky o s'ka. Jo. Pse? Sepse ne donim që ombudsmeni Nuk është i opozitës, ai është në funksion të qytetarëve. Ju duhet qytetarëve, aq sa të mundet. Aq sa të mundet me ndihmuar në këto kushte. Ndaj dhe, cili ishte mesazhi që dha? Mesazhi që dha ishte se të gjitha pushtetet janë në duart e tij, ne do i përgjigjemi atij, rikthehemi prapë, rikthehemi prapë. Ndërpresim çdo lloj debati, diskutimi për çdo lloj personi dhe çdo lloj funksioni dhe posti me partinë e krimit. Hap që bëhet i domosdoshëm nga ajo që panë shqiptarët. Nga ajo që panë shqiptarët, akte antikushtetuese, antiligjore, për të marrë dhe që gjysmë pushteti që ishte ngel pa marrë, se gjysmën e kishte, ajo nuk është se ishte zonja Ballanca, nuk ka qenë dhe anëtare e PD-së kurrë. Ka qenë një avokate, një po. Kështu që ne ndaj atij akti i përgjigjemi me ndërprerjen e të gjitha komunikimeve për persona apo debate për persona të caktuar, funksione të caktuara, dhe s'ka gjë më absurde se të mendohet se mund të vazhdojë në një kohë kur ai pa firma zgjedh dhe përpiqet dhe gjen pastaj që e paska fajin opozita. Po, opozita për para anëtarëve dhe mbështetësve të vet njeh gabimin që bëri, por nuk e zgjodhi opozita. Opozita tërhoqi firmat. Me firma u tërhoqën firmat. Që dhe deklaratë politike po t'ishte e grupit, është tërheqje. Është tërheqje. Ndaj dhe qëndrimi ynë do t'jetë edhe njëherë, gjithçka tek protesta. Pra, nuk ka shans kurrë.